ndryshime ligjore për të vështirësuar punën e SPAK-ut kundër korrupsionit. Në veçanti për të ndihmuar zyrtarët e korruptuar të shpëtojnë akuzave të tilla si shpërdorimi i detyrës apo dhe akte tjera të rënda me anë të cilave dëmtohen palçërisht interesat e qytetarëve shqiptar. Ku zhduken miliona euro të cilat mund të shkonin për të lehtësuar plagë sociale, siç është ajo për cilën po protestohet sot para parlamentit e minatorëve apo e fermerëve apo e pensionistëve, por në fakt vjen që të zbuten plagët sociale të këtij vendi, miliona euro merren nga taksat e rritura xhepave të shqiptarëve dhe zhduken në xhepat e zyrtarëve të korruptuar. Kjo është alianca e të korruptuarve kundër SPAK-ut. Prioriteti kryesor i shqiptarëve është ta zhbëjnë këtë aleancë. Prioriteti kryesor i kësaj aleance është të zhbëjnë instrumentat që luftojnë korrupsionin, siç është struktura e posaçme antikorrupsion. Qartësisht në këtë betejë, Partia Demokratike prej fillimit në mënyrë të qartë dhe të prerë është vendosur në krah të interesit publik, në krah të interesit qytetarëve dhe kundër aleancës së të korruptuarve kundër SPAK-ut. Ky qëndrim është konkretizuar me një propozim institucional që është propozimi për ndryshimin, për disa ndryshime në kodin e procedurës penale dhe disa ndryshime në ligjin përkatës që jep mundësinë SPAK-ut të ketë resurset e mohuara, burimet e mohuara njëjore dhe infrastrukturën e duhur ligjore për të forcuar luftën kundër të korruptuarve, kundër zyrtarëve të korruptuar të kësaj qeverie në nivelet më të larta e në çdo nivel. Në funksion të kësaj janë çdo qëndrim dhe çdo betejë që Partia Demokratike ka ndërmarrë e do të vazhdojë të ndërmarrë. Jemi 11 muaj para zgjedhjeve tashme parlamentare. Është e qartë që pas 11 vjet e gjysmë qeverisje, as kjo qeveri, as kjo mazhorancë nuk mund të ofrojë zgjidhje, nuk janë zgjidhje, ata janë vetë problemi. Ndërkohë që ne kemi një plan të qartë, jo vetëm për të luftuar korrupsionin, po për të reformuar qeverisjen e vendit, për të reformuar vendimarrjen politike në mënyrë të tillë që kur më askush, as kryeministri arshëm, as mazhoranca e arshme politike të mos jenë në gjendje të imponohen qytetarëve shqiptarë, si që imponohet kjo mazhorancë dhe ky kryeministër në shkeljet vendimeve gjykatës kushtetuse, si që ishte rasti para dy javësh i Olta Gjaçkës, në bashkëpunime okulte për të nxjerrë nga burgu të korruptuarit dhe për të mbajtur në ndjekje penale protestuesit kundër korrupsionit. Pra, në këtë prizëm, ne qëndrojmë fort për interesin e qytetarëve, për interesin e shqiptarëve, kundër interesave të korruptuarve shqiptarë. Ndërkohë që të korruptuarit shqiptarë e kanë provuar, jo më larg se 3 javë, që janë gati të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, janë gati të bashkëpunojnë për interesat e tyre, kundër interesave të shqiptarëve. Pozicionimi ynë është i qartë, i vendosur, i prerë, dhe këtë përkushtim që kemi para qytetarëve shqiptarë, do ta çojmë deri në fund, përsa kohë që ky parlament vazhdon të mbetet relevant, çka është ditët i katë numëruara, e çështja më e rëndësishme në përpjekjen tonë për të ndërtuar së bashku me qytetarët shqiptarë një parlament, një qeveri nga shqiptarët, me shqiptarët dhe për shqiptarët. Zotë Basha, në programin e punës të kuvendit të javën ardhshme është të parashikuar gjithashtu dhe një iniciativë ligjore nga ana juaj. A mund të na tregoni konkretisht se çfarë është kjo iniciativë në raport me kontrollin e zyrtarëve apo me ligjshmërinë e veprimeve të tyre politike apo financiare? Nëse bëhet fjalë për propozimin tonë të 6 nëntorit, ky është ai që ka hyrë në zhargonin politik si vettingu për politikanët. Nëse ky propozim hyn në rrjedhën parlamentar, por dhe çdo deputeti dhe deputetet kuvendit të Shqipërisë të tregoj se ku qëndron raport me zotimet për luftën kundër korrupsionit. Të zotohesh për luftën kundër korrupsionit me fjalë është gjë më e thjeshtë në botë. Po të dëgjosh politikanët shqiptarë të flasin kundër korrupsionit